Përshëndetje nëzënës të klasës së 10. Ja ku po nisim së bashku një tjetër orë të të mësuarit në distancë në lëndën e historisë. Sot do t'ju njohë me temën e radhës, e cila është bota me njëherë pas luftës së dytë botërore. Njihemi fillimisht me rezultatet e të nëzënit. Në përfundim të kësaj ore mësimore, ju do t'jeni të aftë të identifikoni vendimet e marra në konferencat ndërkombëtare të fund luftës së dytë botërore, të evidentoni rëndësinë e gjyqit të Nurembergut, të listoni vendimet e konferencës së paqes së Parisit, të listoni parimet bazë ku mbështetet veprimtaria e OKB-s, të tregoni drejtimet e zhvillimit të luftës së ftohtë, si dhe të analizoni shprejen e Winston Churchill pi konceptin perde e hekurt. Vijojmë tani me një urit e reja, që në periudën e luftës fuqit aleate, SBA, Britani dhe Bashkimi Sovjetik, të bindur përfitoren, projektuan të ardhme në botës përmes një sër konferenca shtë organizuara prej tyre. Do të veçojmë në këtë mësim tre më të rëndësishmet. E nisim me konferencën e Teheranit. Kjo konferencë i zhvilloi punimet nga 28 nëntor deri në 10 dhjetor 1923. Këto punime u mbajtën në ambasadën sovjetike në Teheran të Iranit. Aty morën pjesë 13, ata të cilët do të ishin dhe fituesit e luftës së dytë botërore: Stalini, si përfaqësues i Bashkimit Sovjetik, Churchilli, përfaqësues i Britanisë së Madhe, dhe Roosevelti, përfaqësues i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Qëllimi i kësaj konference ishte hapja e frontit të dy të luftimeve, fronti i cili do t'i jepte goditjen e madhe ushtrisë naziste. Përpos projektimit të luftës kundra gjermanëve, në këtë konferencë, pal ndërhyrjes së Bashkimit Sovjetik, u njoh pavarësia e Iranit dhe tashmë edhe Britania së bashku me SBA-n mbështetën qeverin e krijuar në të. Konferenca e dytë më e rëndësishme është konferenca e Jaltës, e cila u mbajt nga 4 deri në 11 shkurt të vitit 1945 në Jaltë të Krimes, pjesë e Bashkimit Sovjetik. Aty morën pjesë sërish 13, Stalin, Churchill dhe Roosevelt. Kjo konferencë është tejet e rëndësishme sepse në të u përcaktua platforma e pas luftës. U saktësua se çfarë drejtimi do të merrnin shtetet fituese dhe shtetet humbëse në përfundim të luftës së dytë botërore. Në këtë kuadër, vëmendje të posaçme mori Gjermania. Për të u vendos që të realizojë procesi i denazistifikimit, pra zhdukjes totale të nazizmit në Gjermani, dhe ndarjen e saj në 4 zona të mëdha pushtimi pas lufte. Të njëjtin fat do pësonte edhe kryeqyteti i saj Berlinit. Territori i Gjermanisë ndahej midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, Bashkimit Sovjetik dhe Francës. Nga ana tjetër, këtu u diskutua edhe çështja e dëmshpërblimeve pas lufte. Shtetet humbëse do të mbanin përgjegjësi për dëmet e shkaktuara dhe do të ashlyenin këto dëme shteteve të cilat ishin të dëmtuara dhe njëkohësisht fituese të luftës së dytë botërore. Përpos kësaj, aty u diskutua për krijimin e një organizate që do të mbronte rendin dhe paqen në botë. Në mënyrë jo zyrtare, kjo konferencë mban edhe peshën e ndarjes së botës në dy bloqe të mëdha. Në zonën apo blokun që do të ndikohej nga SBA dhe Britania e Madhe, dhe në krahun tjetër, bloku i cili më vonë do të thirrej bloku lindor në ndikimin e Bashkimit Sovjetik, ku do të vendoseshin sisteme të qeverisjes komuniste. Konferenca e tretë është konferenca e Potsdamit. I filloi punimet në 17 korrik të vitit 1945 dhe i përfundoi ato në 2 gusht të atij viti. Kjo konferencë, përpos vendimeve që mori, është e veçantë për faktin se nisi me të tjerë pjesëmarrës dhe përfundoi me të tjerë. Ai u mbajt në qytetin e Potsdamit, afër Berlinit në Gjermani.
Aty morën pjesë tre fuqitë më të mëdha, fituese të luftës së dytë botërore, por me ndryshime të vogla gjatë rrugës. Kështu, SBA i nisi punimet e kësaj konference përmes presidentit Harry Truman, jo përmes presidentit Roosevelt. Roosevelt kishte ndruar jetë gjatë muajit korik. Ndërsa Britania fillimisht u përfaqësua nga kryeministri i saj Churchill, por pas fitores në zgjedhjet elektorale të vitit 1945 nga Clement Attlee, i cili i përkiste Partisë Laboriste, Churchill u largua nga bisedimet në datën 28 korrik, duke ia lënë vendin Clement Attlee. Në këtë konferencë, vendimet e së cilës kulmuan në 2 gusht 1945, u shpreh vendosmëria për vazhdimin e luftës kundër Japonisë. Lufta duhet të përfundonte shpejt me qëllim që të kishte sa më pak humbje njerëzore dhe sa më pak dëme materiale. Aty u diskutua çështja gjermane për organizimin territorial dhe ekonomik të Gjermanisë. U vendos gjithashtu të dënoheshin kriminalët e luftës përmes një gjyqi i cili do të merrte përmasa ndërkombëtare. Ndërkohë që lufta kishte përfunduar dhe vendimet e konferencave të lartë përmendura duhet të vendoseshin në praktik, një nga elementët kyç që ishte diskutuar gjatë këtyre konferencave mori jetë në korrik të vitit 1945. Bëhet fjalë për gjyqet e Nurembergut. Këto gjyqe morën përsipër të likuidonin një pjesë të pasojave të luftës, për të çnazifikuar vendet që u sunduan nga regjimet totalitare, fashiste dhe naziste, përmes vënien përpara përgjegjësive të të gjithë përgjegjësve të cilët kishin marrë akte kriminale ndaj popujve të pushtuar. Nisi kështu seria e një sër gjyqesh ushtarake, të cilat u organizuan nga aleatët fitues të luftës së dytë botërore. Këto gjyqe, të njohura si gjyqet e Nurembergut, u mbështetën mbi ligje dhe rregulla ndërkombëtare. I pari dhe më i njohuri prej tyre i filloi punimet në 20 nëntor të vitit 1945 dhe i përfundoi ato në 1 tetor të vitit 1946. Në këtë gjyq u dënuan kriminalët kryesor të luftës. Krimet e tyre nuk ishin thjesht krime lufte, por ishin krime kundër njerëzimit. Në këtë proces, i cili zgjati afro një vit, u gjykuan 24 kriminal të mëdhenj gjerman të luftës. Trupi gjykues përbëhej nga përfaqësues të shteteve aleate. Materialet e përgatitura me hetime rreth aktivitetit kriminal të këtyre 24 personave përfshinin rreth 5 milion faqe. Nga dënimet që u dhan në gjyqin e famshëm të Nurembergut, 12 prej tyre u deklaruan me vdekje, ndërsa pjesa tjetër e të akuzuarve mori dënime që varionin nga 15 vjet heqje lirie deri në burgim të përjetshëm. Një pjesë e mirë e kriminalëve kryen vetvrasje duke ndjekur shembullin e Adolf Hitlerit, pa bërë të mundur kështu ekzekutimin e vendimeve që u morën në gjyqin e Nurembergut. Në gjyqin e Nurembergut, i cili vijoi me një sër sërish, u gjykuan edhe persona të tjerë, të cilët i përkisnin fashistëve dhe nazistëve. Pas përfundimit të luftës, nevojitet edhe kryerja e një bilanci përfundimtar mes shteteve fituese dhe shteteve humbëse. Për këtë qëllim u mbajt konferenca e paqes, e cila i nisi punimet e veta në 29 korrik 1946
në Paris dhe i përfundoi ato në 15 tetor të të njëjtit vit. Në këtë konferencë u mblodhën përfaqësuesit e 22 shteteve për të nënshkruar traktatet e paqes midis fuqive aleate dhe Italisë, Bullgarisë, Hungarisë, Rumanisë e Finlandën. Në secilin prej 5 traktateve ishin përfshirë klauzola që shtronin ndryshime territoriale, kufizimin e forcave ushtarake, pagesën e dëmshpërblimeve të luftës, si dhe paprekshmërinë e të drejtave themelore të njeriut. Detyrë urgjente pas luftës ishte edhe rimëkëmbja e ekonomisë. Për këtë u mobilizua e gjithë popullsia. Ndim të madhe në këtë drejtim dhan Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes planit Marshall, propozuar nga sekretari i Departamentit të Shtetit të SBA-s George Marshall. Ai ishte një paket ekonomike e cila synonte përdorimin e 13 miliard dollarëve amerikan për të gjitha vendet europiane me synim rimëkëmbjen e shpejt ekonomike të tyre dhe afrimin e tyre me botën perëndimore e cila mbështetej në një sistem të qeverisjes së demokracisë liberale. Ndërkohë që lufta e dytë botërore ende nuk ishte përfunduar në rang global, do të shënohet arritja më e madhe në përpjekjet për mbrojtjen e paqes dhe të sigurisë. Kjo përpjekje lidhet me krijimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Organizata e Kombeve të Bashkuara u krijua gjatë punimeve të konferencës së San Franciscos, nga data 25 prill deri në 26 qershor 1925. Në datën 26 qershor të vitit 1925, 50 shtetet pjesëmarrëse në këtë konferencë nënshkruan kartën e kombeve. Kjo kartë hyri në fuqi në datën 24 tetor të atij viti dhe data 24 tetor që prej vitit 1925 u shpall dita ndërkombëtare e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Karta përshkrohet nga parimet e saj kryesore, të cilat janë: njohja dhe respektimi i sovranitetit kombëtar të shteteve, e drejta e kombeve për vetëvendosje, zgjidhja e mosmarrveshjeve me mjete paqësore, si dhe bashkëpunimi në mbrojtjen dhe garantimin e të drejtave themelore të njeriut. Organizata e Kombeve të Bashkuara e kryen aktivitetin e saj përmes organeve të saj. Tre organet më të rëndësishme janë Asambleja e Përgjithshme, Këshilli i Sigurimit dhe Sekretariati. Asambleja e Përgjithshme, me seli në New York, është organi kryesor i OKB-s. Në të marrin pjesë me të drejtë vote përfaqësuesit e të gjitha shteteve anëtare. Ajo mblidhet çdo vit në sesione plenare. Këshilli i Sigurimit, i cili përbëhet në total nga 15 anëtarë përfaqësues të shteteve. 5 prej tyre janë anëtarë të përhershëm, dhe këta janë SBA, Bashkimi Sovjetik, Britania, Franca dhe Kina në momentin e themelimit. Aktualisht ata janë Britani, Francë, SBA, Kinë dhe Rusi. Ndërsa 10 anëtarët e tjerë zgjidhen për një periudhë 2 vjeçare nga lista e shteteve anëtare. 5 anëtarët e përhershëm të Këshillit të Sigurimit kanë të drejtën e vetos. Organ tjetër i rëndësishëm është sekretariati, i cili kryesohet nga sekretari i përgjithshëm dhe përgjigjet për të gjithë veprimtarinë e përditshme. Edhe sekretariati e ka selin në New York, ndërsa Këshilli i Sigurimit e ka selin në Gjenevë. Organ tjetër i rëndësishëm është edhe Këshilli Ekonomik dhe Social,
IOKB-s, i cili përmes organismave të specializuara përgjigjet për sigurin, rendin dhe paqen në botë. Organizmat të tillë, të cilët u vinë në ndihmë personave me probleme shëndetësore përmes organizatës ndërore të shëndetësisë, organizata e cila shkon në ndihmë të fëmijëve është UNICEF-i, organizata e Kombeve të Bashkuara për Arsimin dhe Shkencën, Kulturën, siç është UNESCO, si dhe Komisioni i Lartë për Refugjatët. Nga ana tjetër, pjesë e OKB-s është edhe Gjykata Ndërkombëtare e Hagës ose Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë, selia e të cilës gjendet në Hagë. Ajo përbëhet nga 15 gjyqtarë të nivelit të lartë, të cilët janë zgjedhur nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s. Do të kalojmë tani tek një tjetër luftë. Ndërkohë që lufta e dytë botërore merr fund mes dy shteteve që deri pak më parë kishin qenë aleate kundra regjimeve fashiste dhe naziste në Evropë, nis një ballafaqim i fortë që çon në zhvillimin e një lufte e cila për fatin e mirë nuk përdori asnjëherë armët. Kjo luftë njihet si lufta e ftohtë. Ajo u zhvillua midis dy bloqeve kryesore. Në një krah, bloku perëndimor, i kryesuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që tashmë mbante statusin e superfuqisë dhe ku përfshiheshin vendet me demokraci liberale në qeverisje, pra Shtetet e Evropës Perëndimore, dhe në krahun tjetër, bloku lindor, i kryesuar nga Bashkimi Sovjetik, i cili gjithashtu mbante statusin e superfuqisë dhe ku përpos ti bënin pjesë edhe vendet e Europës qendrore dhe asaj lindore. Në këto vende, me ndëryrjen e Bashkimit Sovjetik, ishin vendosur regjime komuniste të qeverisjes. Në vendet e blokut lindor, do të përmendim Poloninë, Çekoslovakinë, Hungarinë, Rumaninë dhe Bullgarinë. Dallimet dhe pozicionimet e kundërta midis dy bloqeve u simbolizuan nga kryeministri britanik Churchill, i cili deklaroi se pas përfundimit të luftës së dytë botërore, tashmë ishte vendosur një perde e hekurt përmes Evropës, që ndante popujt demokrat të bllokut perëndimor nga popujt komunist të bllokut lindor. Në vazhdim, ashpërsimi mosmarrveshjeve dhe rivalitetit midis dy bloqeve mori trajtën e luftës së ftohtë. Kjo luftë u quajt kështu, sepse midis dy superfuqive, SBA dhe Bashkimi Sovjetik, si dhe aleatëve të tyre, nuk pati një luftë armatosur, por kjo luftë qëndroi në kuadrin e shpifjeve, kërcënimeve dhe propagandës së ndërsjellët për aspektet pozitive që këto dy bloqe përfaqësonin, gjithmonë sipas këndërvështrimit të tyre. Mes dy bloqeve ekzistonte një ndarje thellë ideologjike dhe filloi një konkurrencë e gjerë shumë planëshe. Dalloni në hartë kufirin e perdes së hekurt, e cila ndan bllokun perëndimor i paraqitur me ngjyrën e kaltër dhe bllokun lindor paraqitur me ngjyrën roz. Në hartën e Evropës ju dalloni edhe Federatën Jugoslave, e cila zgjodhi në vitin 1948 të mos bënte pjesë në asnjërin nga bllokët. Madje u përpoq edhe të krijonte një blok të tretë, i cili të nënkuptonte vendet e paangazhuara që nuk bënin pjesë as në blokun perëndimor dhe as në blokun lindor. Ndërsa vendi ynë Shqipëria u bë pjesë e blokut lindor dhe për një periudhë
Të gjatë, deri në vitin 1961, u kontrolua nga bashkimi sovjetik. Pas këti viti, vazhdon orientimi në blokun lindor, por me një miqësi më të afërt tashmë me Kinën. Shtet tjetër komunist i formuar me këtë regjim pas luftës së dytë botërore. Lufta e ftohtë u zhvillua në disa drejtime, të cilat ishin zgjerimi i zonave të ndikimit. Dy superfuqit dëshironin të kishin sa më tepër autoritet. Në këtë mënyrë, ato zgjeruan zonat e tyre të ndikimit përmes aplikimit të një sër masave. SBA përdori planin Marshall për të afruar me veten vendet e Evropës perëndimore, ndërsa Bashkimi Sovjetik përdori Këshillin e Ndihmës Ekonomike Reciproke për të afruar pas vetes vendet e bllokut lindor. 2. Krijimi i bllokeve ushtarake. Nën kujdesin e SBA-s u krijua Organizata Atlantikut Verior, NATO, qëllimi së cilës ishte ndalimi i përparimit të përhapjes së regjimeve komuniste në Evropë. Dhe nga krau tjetër, Bashkimi Sovjetik krijoi Traktatin e Varshavës, qëllimi të cilës ishte ndalimi i përhapjes së ideve imperialiste amerikane drejt bllokut lindor. 3. Ndërtimi i bazave ushtarake. Krijimi i bazave ushtarake bënte të mundur mbrojtjen e pozicioneve luftuese në rast të shpërthimit të ndonjë lufte nga secila prej bloqeve të përmendura. Dhe 4. Gara e armatimeve, e cila u ashpërsua me prodhimin e bombës atomike dhe me hidrogen edhe nga Bashkimi Sovjetik në vitin 1949. Zhvillimi i luftrave vendore. SBA dhe Bashkimi Sovjetik nuk u përballën asnjëherë me njëri tjetrin, por e deleguan këtë luftë në vende të tjera të largëta, si në Kore, në Vietnam, në Greqi, apo edhe në rastin e krizave të tilla si në Afganistan dhe në Kubë. Nga ana tjetër, u realizua lufta e vjeve. Të dyja shtetet u mobilizuan për të pushtuar hapësirën, që pas udhëtimit rreth globit të Juri Gagarinit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju përveshën punës për të pushtuar hapësirën, derisa më në fund arritën të zbrisnin në hën astronautin e parë në vitin 1969. Ky ishte mësimi për sot, të dashur nxënës. Tani radhën e keni ju për të punuar me tekstin në faqen 134-135. Lexoni me vëmendje dhe nëse do të keni paqartësi, ju lutem më kontaktoni. Mbani shënim detyrën e shtëpisë, ushtrimin 2 në rubrikën Zhvillo mendimin kritik. Miru takofshim në orën pasardhëse. Keni kujdes, shëndet.